Kohën kur e ëma ishte në punë, shfrytëzoi për të kryer një grabitje, bile pa kaluar as pragun e shtëpisë. Gjakovari e i të martën mori dhe bëri pazar televizorin e familjes duke menduar se nuk do të merret vesh. Por sa po e zonja e shtëpisë lë i u kthye nga puna e vërejti mungesën për çka lajmëroi forcat e rendit. Ankuesja femër kosovare ka raportuar në stacionin policor në Gjakov se djali i saj nga shtëpia saj e cila gjendet në rrugën Qemërie në Gjakov kishte vjedhur një televizor dhe kishte shitur atë. 30 vjeçari u lokalizua e u arrestua më njëherë, ndërsa planarja mori pajisjen prapa. Stacioni policor në Gjakov ka ndërmarr gjitha mosat hetimore, ka arritur të arrestoj të dyshuarin dhe televizorin fakt t'ja kthej ankuesës. Atë i rio e shiti tek një shok në lagje. E ata që për disa orë u bën pronar të televizorit, thonë se u mashtruan nga tani i dyshuari. Ai llove më çu për me dal me sharrën te sahati, u ardha djali. I ka thonë për një televizor që e ka provlloj vetë për Zvicrës, për 30 orë, ka thonë atë ai vllavi jam e ka marr, e ka pru në shpe, atë na kësham një nërë dhe kanë marrë milicia, ka qunë shpe. Këta pohojnë se po ta denin rastin në plotni, nuk do ta blinin fare, deri sa parat e mallët që ju konfiskua duan të kthehen prapa kur i riu të lirohet.